Punëtorët dhe aktivistët në mbar botën shënuan ditën e 1 majit me protesta përmes të cilave kërkuan paga më të larta, ulje të orarit të punës dhe në përgjithësi kushte më të mira pune. Në Kosovë, Federata Sindikale e Punëtorëve Teknik të Sektorit Privat e nisi protestën me 1 minutë heshtje për punëtorët që kanë humbur jetën në vendin e punës përgjatë këtij viti, ndërsa u krijuan edhe dy shoqata të reja sindikale, ajo e gastronomisë dhe hotelerisë. Në Francë, sindikatët kanë planifikuar demonstrata masive për të protestuar ndaj nismës së presidentit Emmanuel Macron për të rritur moshën e daljes në pension nga 62 në 64 vjeç. Organizatorët e shohin reformën e pensioneve si kërcënim për të drejtat e punëtorëve dhe rrjetin e sigurisë sociale të Francës. Në Pakistan, autoritetet kanë ndaluar tubimet në disa qytete për shkak të situatës së tensionuar të sigurisë. Megjithatë, në Peshawar, në veri perëndim të vendit me plot trazira, organizatat e punës dhe sindikatat mbajtën një tubim për të kërkuar të drejta më të mira të punëtorëve. Në Indonezi, pjesëmarrësit në demonstrata kërkuan nga qeveria të shfuqizojë një ligj për krimin e vendeve të punës, nga i cili ata argumentojnë se do të përfitonin bizneset në kurrisë të punëtorëve dhe mjedisit. Në Korenë e Jugut, 10 mijëra njerëz u mblodhën në tubime në pjesë të ndryshme të vendit, më të mëdha që nga fillimi i pandemisë në fillim të vitit 2020. Dy tubimet kryesore në kryeqytetin Seul bën bashkë më shumë se 30 mijë njerëz secila sipas organizatorëve. Ndërkohë në Korenë e Veriut, gazeta kryesore e vendit Rodong Sinmun botoi një editorial të gjatë duke u kërkuar punëtorëve të japin mbështetje më të madhe udhëhesit Kim Jong-un, të përmbushin kuotat e tyre të prodhimit dhe të përmirësojnë jetesën publike.